Ja, han pasulin po tani opa opa. Po, po. Tani ta ojnë pasulin. Po, po, po. Po, po. Më thëma hirët që... Falj. Fatjan. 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 Super qaj që është tas. Ma, bobi. Mirë, a më thëma hirët që ke pos me promovu në disa vend dhe institucionet ndryshme? Këtë ka kam pos. Pos nuk kam përkra. E kemi pos edhe të partit politike. Kajt. E ke pos? Po. Qështë të partit politike? Te, për shembull, te Alianca për Ardhmërinë e Kosovës e kena pas. Po, po me 6 maj të vitit 2019. 2000, po, 2019 e kom pas aty. 47 minuta kena nejtë rrëfës, po. Prej kur kemi hi dhe kur kemi dalë. Po. Me koni një tafu? Me Ramushin. Me Ramushin? Po, kon Dauti, Beka, jenë konkret aty. Po. E, u kap me ta, u gugjumish. Qështë u kap? Më të rëdzume. Me të rëdzume. Edhe? Dautin, më ka qitë... Po. Kokër shpinës. Daute? Po, s'ka i përgatë gjithë në zemër, po. Pa, veç Ramushi s'ku mujtë. Ramushi, ja, se ingulli kom taj për një meqit, për një meqit. Unë e u kopa. Hej! Hej! Për nuk është dhe. Ja, këtë, se a i den kuc, ka është i oshtru, më është ma profesionalisht. Po, vjerë shumë që di qësh i pas ka prit, ose qësh pas në nëri. Ja, mirë, këna ka ljusë shumë. Me shumë, në kam pështet me atot vetën, po nuk. Nuk kam mund, te kryeministri e kemi bo punë në shkuf. Te kryeministri e nakon me tretetur 2023. Po. Cili kryeministri? Albinia? Albinia, po, po. Qysh, e në shku në takim të kryeministri? Po, po, po. 47 veta ju mund zyre. Po, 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 po. Dita ndërkomtare talentave, ja pa ta shkru një letër, pa ke pa ta shkri në gjyna, edhe ka prit, ja kom shti dhe në zyre shpejt. 2478 BB e ka regjistrim e vetura me të cilën endet kryeministri i Kosovës. Edhe takimi me kryeministrin qysh? Ma më gjeli derën këpë jashtët. Veç e ka shti, Bobi edhe, ja kam shenë dhejnë edhe. Hina aty me ta, a njësë me full për politikë, ndërkomtore, a njësë për sociologi, ta një dikur ka lej filozofia, Kanti, a Hegeli, a thashe, a zëtë një, unë ta dojtë drunin me grështë, nuk dhja se sene. Ja njësë e full e full këtë ma hup talentit të full. Edhe, a ju të supportoj? Tani për te qa kësë starë kemë ma qëtë derën. Ja, kësha qëtë melona, disë të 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 ma kështë rëzu borë kënë zëherë. Shumë i ka fullë. Kënë vjellë që atë mas dere. Pa, i ka fullë shumë, kë nuk më sumi fullë. Vue, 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 dhe hë që atë kësë. Pa, nuk më sumi fullë, nuk e dërën shumë. Kënë kështu me thonë, ërë është babit, nalë babit. A kështu jashtë nuk më ka qitë, aty se me neshëm që përna qëtë jashtë, dikur më rëkë me ata jashtë. Ja, ja. Jasë, nuk ta gjatë dërën kërkosh. Vetëm pak këtu na bra, se po më shqetëson kjo çonse jote. Ja, ja, sa shkoçe, shkoçe, çe. Po çe tash vetë. Ma lut se po më shtin me ndërprerje misioni. Jo, kur të shet që o ka pengon këtë dënë me të mërcot, me të. Po jo, po nuk ka nevojë se na ja kemi dhënë mundësinë. Po, ta ka të dëmë shpesh. Di, di, di atë që sem, po kishë të bëu këtë pjesë. Po për çen robot. Po, po. Po çe. Atë vetëm me kop me lut, nuk kam ndonjë. Ja, ja, ja.